dhe të procesit të numërimit dhe të vlerësimit të fletëve të votimit. Dhe ajo çfarë më së pari të gjithë do duhet kemi në vëmendje është qetësia që do duhet të krijojmë veçanërisht partitë politike dhe udhëheqësit politik, atyre të cilët janë angazhuar në këtë proces, numërues, antar të komisionit. Është e këshillueshme që edhe pse është në përputhje me detyrimin që kanë të gjithë për të respektuar kërkesat e ligjit, që deklarimet për rezultatet të cilat vinë vetëm pas vlerësimit të fletëve të votimit, paraprakisht nga përfaqësuesit politik, janë pas një lloj vlere dhe janë me kontribute jo pozitive në mbarvajtjen dhe integritetin e procesit. Tashmë qytetarët shqiptar kanë votuar, votat gjenden në kutitë e votimit. Të gjithë do duhet kemi durimin të presim numërimin dhe vlerësimin e këtyre votave. Është një proces edhe i vështirë, veçanërisht për ata komisionerë dhe numërues që do të angazhohen, e dim shumë mirë se si realizohet ai proces. Ndaj është më rëndësi që të ketë qetësi dhe vetëmërmbajtje nga të gjitha palët politike për këtë proces. Kemi krijuar të gjithë infrastrukturën që ky proces të monitorohet dhe të vëzhgohet nga përfaqësues partive politike, nga kandidatët të cilët e kanë të drejtën për të qenë prezent ndaj numërimit dhe vlerësimit të fletëve të votimit. Vëzhgues të tjerë, media natyrisht. Dhe besoj që nëse të gjithë do të bëjnë atë çfarë ligji ka përcaktuar për të bërë në këtë rast, ne do të kemi rezultatin paraprak të zgjedhjeve brenda afatit përcaktuar nga Kodi Zgjedhor, pra jo më vonë se pasditja e ditës martë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dhe këtë e konfirmoi me vendosmëri, nuk do të toleroj asnjë rast apo iniciativë e cila shkon kundër integritetit të procesit të numërimit dhe vlerësimit të fletëve të votimit. Faleminderit. Komisioner, është ora 19:55, pra një orë gati pas mbyllisjes së votimit, përfshirë dhe votimin elektronik në Vorë dhe në njësi numër 10, dhe komisioni ende nuk ka publikuar rezultatin, ndërkohë që kanë filluar të shfaqen në media sekretet e caktuara të tabulateve të ndonjë qendre votimi. Ju lutem, mund na shpjegoni ku mund të shohim rezultatin zyrtar të KQZ-s? Sikurse e dini pak a shumë historinë e kësaj çështje, u dakordsuam me të gjitha palët politike dhe patëm konsensus për ta zhvilluar projektin e votimit dhe numërimit elektronik në njësinë 10 dhe në Bashkinë e Vorës. Dhe në kushtet e një skepticizmi pa e hyrë diskutimin se sa i përligjur ose jo të një pjesë të politikës në lidhje me këtë proces, kemi vlerësuar që të përmbushim edhe kërkesën për shpalljen e rezultatit votimit në njësinë 10 dhe në Bashkinë e Vorës, pasi të ketë filluar procesi i tabulimit të rezultatit për qendrat e votimit apo për KZAZ-t ku është votuar në mënyrë manuale, që në terma kohor pak a shumë do të thotë që ne këtë rezultat do ta kemi në mëngjes ditën e nesërme, rreth orës 8-9. Komisionere, kujt ishte kërkesa, nëse do ta kuptoj më qartë, kush ka kërkuar dhe pse të jetë kjo praktikë, kur në vitin 2021 i kemi patur kështu si thonë ju, pra i kemi patur të nesërme, ndërkohë në 2023 i kemi patur në kohë reale, pra u mbyll votimi dhe pastaj kjo gjë ndodhi. Dhe së dyti, pse si shpjegohet që disa tabulate kanë dalë në media të caktuara në mënyrë që nuk krijojnë ndoshta një perceptim real të rezultatit, se janë të pjesshme? Është një kërkesë e Partisë Demokratike dhe sipas Partisë Demokratike dhe Koalicionit Përkatës, qëllimi i këtij projekti pilot
më së shumti lidhej me rikonfirmimin, sipas vlerësimit tim, të integritetit të përdorimit të kësaj pajisje gjatë procesit të votimit. Nuk ka askush dyshime që pajisja elektronike e numërimit e votimit dhe numërimit elektronik e transmeton rezultatin me njërë dhe nuk ka nevojë për ta testuar këtë komponent të procesit të numërimit, të votimit dhe të numërimit nëpërmjet pajisjeve elektronike. Ajo çfarë është dashur të testohet për të rikonfirmuar ka të bëjë me integritetin e procesit të votimit nëpërmjet këtyre pajisjeve. Pra, si thua, zhvillimi i projektit i piloti, këtë ka patur si qëllim parësor. Dhe në kushtet kur lehtësisht mund të spekulohet në lidhje me rezultatin e shpejtë që prodhon ky proces, kur pjesa dërmuese e qendrave të votimit dhe votave për këto qendra votimi do të numërohen vonë, do të fillojë procesi pas mesnate, mund të kishte një impakt në këtë proces. Pra, për të garantuar integritetin e pjesës dërmuese të madhe të votimit, ndryshe nga votimi elektronik, kemi sakrifikuar transmetimin e menjëhershëm të rezultateve. Gjatë mbylljes së procesit votimit në disa qendra votimi, operatorët e teknik të cilët kanë asistuar këtë proces, kanë printuar gabimisht jo, në fakt se e kanë bërë ashtu siç duhet, por nuk do duhet që ta kishin bërë prezantimin e rezultatit, nëse nuk gaboj janë 2 ose 3 qendra votimi. Ndërkohë për qendrat e tjera nuk ka transmetim të rezultatit dhe askush prej nesh nuk e di se si është rezultati në ato pajisje dhe në kutitë e votimit që janë të bashkëlidhura me këto pajisje. Partisë Demokratike për sa i përket të veçimit të votave që kanë ardhur nga diaspora dhe specifikisht nga Greqia për shkak të problematikave që ata pretendojnë se kanë pikërisht këto vota. A janë marrë në konsiderat këto kërkesa? Çfarë do ndodh me votat e Greqisë që kanë ardhur? Procesi i vlerësimit të votave nga jashtë është përgjegjësia e grupeve të numërimit të ngritura për këtë qëllim dhe komisionit përkatës. Do të jetë në vlerësimin e tyre çdo aspekt që ka të bëjë me dokumentacionin zgjedhor të votimit nga jashtë dhe në përputhje me sjelljen e tyre dhe me vendimarrjen e tyre, atëherë si komisioner shtetëror mund të disponoj rast pas rasti për këtë proces. Komisioner, Partia Demokratike pa kombëtar ka denoncuar një rast flagrant. Jon Braç. Ndërkohë, Partia Demokratike përgjatë gjithë ditës së sotme ka denoncuar raste, mund të themi, të fotografimit të votës, të tentativës të shitblerjes së votës. A e cënon kjo integritetin e zgjedhjeve, sepse ju pak më parë thatë se procesi mund të themi që ka shkuar mirë, i qetë, dhe çfarë raportimesh keni marrë ju nga terreni për këto raste? Ne për ato 5 raste të cilat kemi patur raportime nga terreni, i kemi referuar pranë prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm në rrethet përkatëse, të cilat i përmenda. Të gjitha ju çfarë thatë kanë të bëjnë me element të figurës së veprës penale dhe janë atribut sipas rastit ose i SPAK
ose i prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm të rretheve. Dhe do t'jenë ato të cilat do të vendosin në lidhje me çfarë është pretenduar ose çfarë është evidentuar përfshirë në rastin konkret. Është jashtë kompetencës lëndore të themi të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të dhënë një verdikt. Dhe sa kohë që nuk kemi në pozitën për të dhënë një verdikt në lidhje me këtë fakt, aq më shumë akoma nuk do ishte e udhës